Bëllë syt. Dhe imagjinoj gjërat që mund të kesh. Ti mund t'i bësh ato realitet. Dëshirat e tua rriten. Ndaj edhe superkredia nga BKT rritet. Që ti të mund të përfitosh më shumë, fal financimit më të madh dhe afati të ripagimit më të gjatë. BKT, ecim një hap me dëshirat e tua, të vogla ose super të mëdha.